Kjo është të tregimi për një miliarder saudit i cili refuzoi të jap zakatin, të cilin e ka rëfyer dietari Hasan Eyubi derisa ka qenë kryesuesi i Këshillit të Zekatit në Arabinë Saudite. Dietari ka treguar duke thënë, "Këshilli për Zekat e mblit të zekatin nga njerëzit më të pasur në vend dhe pastaj, si zakonisht u ndante të varfërve dhe kategorive dhe grupeve të tjera, të cilëve ju i jepet zekati, të cilat janë të përmendura në Kur'an." Me gjithat këshilu u befasua nga fakti se një miliarder, i cili fiton të miliona, refuzoi të jep të zekat. Ne ja dërguam disa antarë që të paralemrojnë dhe këshilojnë në mënyrën më të bukur, ata i thanë, o oh, vëla, që ka pëndodhë me ty, shëjtani ka vendosër penges midisteje dhe vej së mirë. Mos e dhe zërin e shëjtanit, deri tani të gjithë një këdhën zekat dhe Allahu të ka shtuar bere qetin dhe pasurin. Pra ndaj mos e shkatro vetë vetën, dhe mos u lidh me duart tua në shkatërim. Po ai në këtë këshilla vetëm u përgjigj. Unë nuk do të paguaj zakatin dhe kush mos të më thotë se për këtë shkak unë do ta humba as pasurinë. Unë kam aq shumë para, saqë nëse Allahu dëshiron të më bëj të varfër, ai nuk mund ta bëj këtë. Ather ata e lanë dhe e ndërprejnë dhe qdo biset të mëtejshme. Pas disa muesh, miliarderi u sëmur, u shtrua në spital me ethe dhe temperatur të lartë, e cila arrin deri në 20 grad. Mjekët të përpoqin në gjdo mënyrë për ta zbritur temperaturën, por dështuan. Ata solon mjekë specialist nga jashtë dhe jazbuluan të mori në fikshën e tëmthit, me gjithate dhe pas operacionit nuk uhtuan do një përparim. Spitali apagoj ati shpenzime duke pritur pagesën nga kompanit e ti. Mirë po në fund biznesit e ti unë dalën dhe kompanit shënuan humbje. E thirën djalin e ti cili ishte martuar në Amerikanë dhe kishte shkuar me të për të jetuar në Amerikë, që të vjen të avizitoj babaj në sëmur. Djali erdi dhe u kujdes për baban e ti dy aftë, pas së cilës babaj dhe autorizim dhe autorizoj që ta u biznesit. Pas një muaj, djali u mërzit, andaj eftoj gruan e ti që të vjen bashkë me dy fëmijet e ti në Arabin Saudit. Kur kruaj ati erdi në Saudi, i sugjeroj burit të saj që të shiste të gjithë pasurin e babaj të ti dhe të kthej në Amerikë. A i e pranoj këtë, dhe së shpejti i shqiti të gjitha pasurit e babajt të ti, sepse ishte i bindur se qështja vdekes babaj të babajt ishte vetëm qështje ditës. Djali i shqiti të gjitha pasurin babajt të ti dhe kompanitë të posedonte, i mori të gjitha para që i kishte babajt në bankat të ndryshme dhe u këthyje me gruan dhe fëmijet të ti në Amerikë. Mirë po, babajt ti pa prit më sushërua plotësisht, si kur kur të mos kishte qeni sëmur, e pas kësaj, Spitali kërkoj të paguan të faturat dhe borgjët për mjekim të cilët djali ti nuk i kishtë të paguar. Njeri u të rëndit kur mori vërë se e kishtë në betur pa para, dhe jo vetëm kaqë, por a ishte bërë edhe bëqli. I dëshpruar për këtë të që i ka gjetur, e thiri djalin e ti i cili i kishtë të thënë. Ti më nuk je me të gjallot, dhe ja kishtë mbyllur telefon. Njeri u atëherë bërtiti me i dherim për gjengjën e vështirë, dhe ju kujtuam fjalët e ti në lidhe me pasurin e ti dhe refuzimin e ti për të dhënë zekjak. Pastaj e thiri një nga antarët e këshillit të zeqatit dhe ai më njëherë erdhi në spital. Ai kur me e merr vesh se çka kishte ndodhur me miliarderin, i kishte bërë thirrje që të bënte teubë dhe të pendoi për fjalët mos e mosbesimit të cilët ia kishte thënë antarëve të këshillit kur kishin shkuar tek ai për ta marrë zeqat. Duke e parë atë në, në, këtë gjendje, antari i këshillit thot: "Tani harroj pasurinë që e ke humbur dhe gjendjen tënde, por bojësisht dhe falënderim Allahut të plotfuqishëm, që të dha mundësi për të pënduar sinqerisht. Pas gjithë kësaj pasoj edhe një tjetër surpriz. Këshilli për zekat ia pagoi spitalin dhe faturën për mjekimin e tij, pasi që administrata e spitalit konstatoi se ka të bëjë me një njerëz të varfër, i cili sapo e ka përfunduar fazën e jetës si miliarder dhe ka hyrë në fazë të re të jetës në varfëri dhe pasiguri. Prandaj, mos të namashtroj prona dhe pasuria që kemi dhe mos të mendojmë se tregimi për karunin është i përfunduar për të gjithë kohët. Jo, por ai do të përsëritet nga brezi në brez dhe secili karun do të përfundojë i turpëruar dhe i poshtërsuar ashtu siç përfundoi karuni nga populli i Musait. Pavarësisht a do të jetë me shafitje në tokë bashkë me pasurin ose në ndonjë form tjetër. Prandaj, mos të bëhemi krye lart dhe mos t'u amohojmë të, të drejtën të varfërve që e kanë në pasurin tonë, si dhe mos të shmangim e detyrimit të zegatit që Allahu në ka urdhëruar.